Ndërtimet pas viteve 90 sollën për qytetarët kushte më të mira jetese. Një nga komoditetet e pranuara nga të gjithë janë edhe ashensorët, veçanërisht në godinat e larta. Por përdorimi pa ndërprerje ndër vite, mungesa e monitorimit, e regjistrimit apo e kolaudimit janë disa nga faktorët që cënojnë sigurinë e tyre, duke shënuar në disa raste edhe fatkeqësi. Ligji për administrimin në bashkëpronësi, cili daton në vitin 2009, parashikon që administratori pallatit të luajë një rol të rëndësishëm në sigurimin e ashensorëve, pasi ai do të jetë personi që do të nënshkruajë kontratën me kompanitë e mirëmbajtjes. Por në terren, ky ligj nuk ka gjetur zbatim. Në qytetin bregdetar, mungesa e administratorëve që duhet të monitorojnë situatën është një fakt kokëfort. Kërkesat thelbësore të sigurisë së ashensorëve janë të përcaktuara në dy rregulla teknik, përkatësisht për ashensorët që janë në përdorim dhe ashensorët e rinj që instalohen për herë të parë, ndërkohë që janë një seri faktorësh që diktojnë këtë problematikë. Në Durrës mungon regjistrimi dhe si pasojë kontrolli periodik i tyre, ndaj askush nuk është në gjendje të përcaktojë numrin funksional të ashensorëve. Nga ana tjetër, ende në pallatet të dëmtuar nga tërmeti, megjithëse nuk janë riparuar ende, banorët përdorin ashensorët pa asnjë garanci për jetën. Aktualisht, nuk ka asnjë vendimarrje në lidhje me këtë problematik, duke krijuar pasiguri për banorët e pallateve që i përdorin në përditshmëri.